Prind vdesin edhe gjinden mas disa dite të vdekur në dhoma të braktisur apo në qendra për kujdes për pleq e kështu me radhë. Mas kësaj braktisje tash synohet të braktiset edhe emni, prindi një dy. Pastaj edhe prind ka m'u hek komplet fjala, komplet. Edhe do të emërtohet emni, filoni me emën, sikurse filoni me emër. Domethënë lidhja e vetme që do të jetë është lidhja biologjike. Rastësisht ka qëllu ky me kon fëmijë i këtina, rastësisht. Ti e ke gjetë Allahun xhelle ue ala me udhëzim ke besu n'te. Kur e ke gjetë Allahun xhelle ue ala, qysh e ke gjetë veten? Kush je ti? Krijesë e përzgjedhur, e krijuar, e nderuar, e respektuar, e udhëzuar, e begatuar, e privilegjuar, qështu e ke gjetë? Mirë, kur e kanë hup Allahun xhelle ue ala, E veten e kanë hup, fort e kanë hup. Çka ka mbet nga njeri masi që ka ik besimi, çka ka mbet? Shikoni çka thuhet për njerin në, domthon, në shpjegimet bashkëkohore. Njeriu është një komponim kimik pa asnjë vlerë. Komponim kimik. Domthon, komponim kimik që vjen ka magnez, kalcium, ka qikaq. Kurgjë më shumë. Aspekti shpirtnor, aspekti moral, apo absolutisht nuk është ai që e përfaqëson apo në bazë t'saj njeriu vlerësohet. Komponim kimik. Domthon, në fund të fundit edhe në bërllog me gjujt, apo thon, s'është kurgjë.